Teksa vendi po bëhet gati për të bërë pjesë e sistemit unik të pagesave, Banka e Shqipërisë ka hartuar projekt rregulloren për përcaktimin e kërkesave për transfertat e kreditit dhe të debitimit direkt në euro. Projekt rregulloria ka të specifikuara kushte që duhet të respektojnë të gjithë ofruesit e shërbimeve të pagesave. Në të po ashtu shkruhet se kjo rregullore do të zbatohet parëndesh me kërkesat e legjislacionit për parandalimin e pastrimit të parave. Antarësimi i Shqipërisë në SEPA, përveç se do të mundësoj transferta e pagesa në kohë rekord, do të sjellë ulje të kostove të komisioneve për transfertat e qytetarëve apo bizneseve drejt shteteve që janë pjesë e sistemit unik të pagesave. Shoqata e bankave thot se infrastruktura për të bërë pagesa online është ngritur, por qytetarët duhet të heqin dorë nga përdorimi i parash cash. Sipas kreut të shoqatës Bledar Shella, edhe pse ka rritje të pagesave elektronike, ende jemi prapa rajonit. E gjithë infrastruktura ekziston, thjesht është dëshira e popullatës që gradualisht të njihet më shumë me bankat, më shumë me shërbimet që ne ofrojmë dhe për të shmangur sa më shumë keshin, sepse nga një anë keshi ka më tepër rrezik se sa paraja në banka, po ka edhe më shumë kosto, si kosto procesimi dhe koha e transfertave. Për të gjithë indikatorët janë në rritje, por do thoj që jemi ende larg si mesatarës e rajonit, aq më tepër mesatarës evropiane. Ndërsa për Bankën e Shqipërisë, antarësimi i vendit në SEPA do të sjellë modernizim të sistemit të pagesave e nga ana tjetër përfitime për ekonominë, për shkak se pjesa më e madhe e transaksioneve financiare ndërkufitare kryhet me vendet e Bashkimit Evropian, ndaj përfitimet ekonomike nga kryerja e pagesave me efikasitet më të lartë, përsa i përket kostove, kohës dhe sigurisë janë më të mëdha.